nga mbrojtja. Atëherë nëse më lejon shkurtja vlen ta them një kronologji të çështjes së mbrojtjes. Në këtë rast unë po flas vetëm për ekipin e mbrojtjes së presidentit Thaçi, sepse secili ekip i mbrojtjes i ka ato specifikat e veta. Në rastin konkret për teleshikuesit tuaj është e rëndësishme të theksohet fakti që Kuvendi i Republikës së Kosovës i vetëdijshëm që Kosova do të ballafaqohet me këtë proces tepër të ndjeshëm, i cili është i rëndësishëm për secilin qytetar të Republikës së Kosovës, për historinë tonë moderne, ka nxjerrë një ligj me të cilën ka marrë përsipër që institucionet shtetërore të Republikës së Kosovës të mbulojnë shpenzimet për të akuzuarit e mundshëm në atë periudhë. Mirë po pastaj, aktet e tjera në ligjore kanë qenë kompetencë e Ministrisë së Drejtësisë, të cilat normalisht që janë nxjerrë, mirë po milionit që të them publikisht që shuma të cilën Ministria e Drejtësisë mbulon për të akuzuarit, në këtë rast për presidentin Thaçi, është tërsisht e pamjaftueshme dhe e njëjta shumë vjetore, e cila është limituar në bazë udhëzimit administrativ të cilin ka nxjerrë Ministria e Drejtësisë, nuk mjafton as për të mbuluar shpenzimit e shtafit mbështetës të ekipit të mbrojtjes, e lere më të avokatëve të cilët janë të angazhuar në këtë proces. Prandaj në rastin konkret, para lajmërimit dhe letrat të cilën avokati kryesor i ekipit të mbrojtjes në rast Gregori Kihu i ka dërguar trupit gjykus, është një letër procedurale, për të cilën avokati Kihu ka qenë njoftuar me kohë, sepse kontrata të cilën e ka Fondacioni për mbrojtjen juridike i presidentit Thaçi me të gjithë avokatët, veç e veç, janë kontrata një vjeçare, nuk janë disa vjeçare, ajo ka përfunduar dhe zoti Kihu ka qenë informuar me kohë që për shkak të kufizimit dhe vështirësive financiare me të cilat po ballafaqohet Fondacioni për mbrojtjen juridike të presidentit Thaçi, do të jetë e pamundur që njëta kontratë të vazhdojë. Qolaku, a mund të themi troq që presidenti vendit, presidenti vendit nuk ka para për të paguar një mbrojtje adekuate në procesin gjyqësor? Vështirësitë financiare janë arsyeja e vetme pse fondacioni ka qenë i shtrënguar që të marrë një vendim kaq të vështirë për të hequr, për të mos e vazhduar kontratën me avokatin kryesor të ekipit të mbrojtjes Kihu. Nuk ka asnjë lloj arsye tjetër. Sikur të kishte para të mjaftueshme në fondacion, apo në qoftë qeveria e Republikës së Kosovës do ta marrte përsipër mbulimin e këtyre shpenzimeve, atë avokati Kihu do të vazhdonte punën normalisht ashtu siç e ka bërë gjatë këtyre 3 viteve. Në dikasterin e drejtësisë, më fal drejt Çollaku, thonë se ata kanë mundësi që të paguajnë vetëm ata avokat me cilët kanë marrëveshje. Pra, qeveria e Kosovës dhe dikasteri i drejtësisë. Pra, me zotrin Kihu ka qenë kontrat e bërë jo prej institucioneve, po prej fondacionit të Hashim Thaçit. Për të sharua atë, sepse në me këtë çështje kaq të ndjeshme,